Miranda i Lila, nga tjetër saktësisht Xhaka shikon sa fuqi është ndalë lojën me Tmajt. A golli. A golli mund të dasë në pozicion. Provon me Tmajt topi te vijohet rivera sore. Kultoi të ndërohet, shikoj se ka Tmajt shumë të rrezikshme anti a golli ka një ditë të mrekullueshme. Do të ishte e jashtëzakonshme për një për atë që luan ndeshjen e 50 me përfaqësuesin, shënon në ditën e ditës për të 32 vjetorit. Xhaka, topi është aty, ka fritur. Kasper Schmeichel. Minuta e 32, goditja e parë kuadrat dhe është e rrezikshme. Është rrezikshme se topi bie përpara një top që ky portier me të vërtet nuk e shikoi që ka vlera nga mënyra se si e kap topin, nga mënyra se si e nxjerr topin. Do të marrë çikur sa fikë Lenjani, por është pak i mbështetur. Brapo na godhën krah, pranë ti. Lenjani provon të ndas vetë, i dukur dhe Lenjani, Lenjani, Lenjani! Të gjithë kam, të gjithë fest. Kemi shënuar, jemi në avantaj 5-0! Emir Lenjani! U duk si pa pretendime, por kishte vetëm një fund në rjetën e Schmeichel! Shqipria 1, Danimarka 0! Lenjani. Është qartë, e saktë veprimtaria. A godi, shkërë sa pësirë kanë që a godi, më të kësoj mirë tani. Qojmë, po bishë në shtu 2, këtë ditë jam para! Bekimbara! Nuk ishte këmbati me mirë, mos e aroni këtë gjë. Po t'ishte djatha, do t'ishte duke festuar gollin e dytë tani. Me Tmajtin jo. Prondili. Erisen me fati shkon topin e këmbë. Prondili ka rizoj këtë topi shtë i rezikshën, pozicion ishtë i rekut dhe... Cana! Auto shtyllë dhe shpëtoj mrekullisht! Pa për qafimin! E Canës me... Berishën! Shtylla! Me të vërtet ishte fat Çako për ne. Një aksion i mrekullueshëm pak nga këmbët e Eriksenit. Abrashi edhe një për Emir Lenjanin. Krosimi i rështet dytë. Lila është para Jor Kuadrat. Jor Kuadrat ishte shansi ky. Ishte unik i shans. Tre hapësh e gjeti topin. Super aksion, a? Çoj tani, Taulant Xhaka afrohet tek këndi. Shoh pesë farella të kuqe. Me shqipoj një në zemër tek zona. Tre godasi shumë mirë. U shtyll par. Topi goditet. Bukur, por jo sakt nga Mërkim Mavraj. Si ka leshi nga e majta, shikoni Lenjani sa e bukur pasimi. E vi Lenjani, është ai, një për një. Lenjani, provon triple ku të shtajnë, kam, si e goditja. Nuk e gjeti kuadratin. Do t'ishtë në rjetë. Emir Lenjani. Tjetër shans për tanë, për sëri afrohemi dhe kërpa këtë shpare. Fantastik, letar me i prej atit e tjesë zakonshme. Rama mund ty nga krau i, ajo është Salaks, mund ty nga krau i... Berisha ka lërguar topin, në këtë ditë e atësja gollit, dërpret. Bentner. Bentner, rëzohet, topi shtë rrjetë. Barazojnë të anjesë. Si një rufene që jetë hapur, i gol barazimi, i numrit 21, Lasse Vibe. Krondeli, rëzikshëm. Pe i preki me fatë Krondeli, me sërbu e stopi. Eriksen, pozicionis i reku, Berisha! E bana i këtë rezultat, 1-1. Super pritje! Në sekundët e fundit,